tani nga puna për ju, të kthehemi të të halëve dhe probleme të tuaja gjatë gjithë sa kohë, erjës tënde, edhe gjithë tjerët për të votu, për vetën tënde, për zgjidhje për vetën tënde. Fitore të gjitha. Unë ju falenderoj nga zemra për gjithçka keni bërë në këto vite. Gjithashtu. Pse vjen Damian Gjiknuri, e ka pardiset në çantën krah qaf? Ai ka ardhur për studiuar ku mund bëhet hidrocentralin tjetër. Sepse njërin e ka projektuar atje dhe prisni se do t'ju përmbytën tokat këtu. Sa ai vetëm këtë punë ti të bëj, bashkë me Ramën dhe bashkë me Arben Ahmetin dhe me gjithë të tjerët. Të lartë administrative, duke qenë dhe zëvendës ministri i... Që erdhët në këtë takim, që na bëni këtë pritje, e cila e para... Largimi mbeturinave është detyre e parë që do të kryjë bashkia nesër. Dibra nuk e meriton që tjetë e papastër, sepse bashkia është mbyllur në kullë atje në Peshkopi. Përveç largimit të mbeturinave, projekti më rëndësishëm do tjetë projekti i kanalizimave. Kur komunizmi nuk të la që të ngrini. Që është shenjë një bashkimit mëth, një bashkimit mëth që i të kalon vjetë politike, dhe që bëhet, sepse shqiptarët e kanë kuptuar, se ata që kemi sot në bikruje, nuk e mërtojnë qurën qeveritare qeverisës, janë një bandë, sundusish, hajdutësh dhe kriminelësh, të cilët për popullin kanë vetëm tre alternativa, varfrin, burgun ose emigracionin, dhe se gjithë shka që këtë vend ka, e duen për vete. Që ju e kemi mërëtuar shumë në heret, është rruga e blokuar, rruga që ka...